po më bezdis dhe Iliri, më beso. Normal, pra, Se i normal. ngren vetë gjërat. Normal. A, se tash e kuptua. Pa kuptim. Bëjnë që dojnë. Të dytë bëjnë që dojnë. Ku do ule vetrim që? Ku dushti? Po, Ku ku ta dush kesh ti, ku zogurin gjeh, një atë. Haj. Haj. Aty me lidhë me lidhë. Në kulltuk. Si i thoni kulltukut? Shumë bukur. A thoni kulltuk? Dhe është ai kulltuk, ja këtu, një Ha, unë, një a tjetër. dënë verdhin a greun? Brelle tavolinën i to. Ja, si se ka. Ah, Se na lodhën nervat. Shkolla e Ku që i na lodh? 20 veta, me fol për gjitha gjëra. A love end, si jena me end. Ha? Si jena me end. I lartë të gjitha. Se ato po i lajnë That's my spinaqin aty girl. brenda, po. Po i lajnë spinaqin ato te lavamane. A Jo, qa gajt, baja me? lutem, thirrnin për gjunin se marova. Do të merri që ti lirit voltaren ta bëjmë që të gjurin. me Po i fat. veve edhe Voltaren, po ideja është që duhet me pi ato brufenat. Kaq, se kam nevojë për i gja ma masive se Voltareni pomat. Se të kishin ba gjylpana Voltaren hajt, me muskorile Voltaren, Qartë, qartë. kishin ba i 500, i 500, a, isha mirë. Po, vërtet. Po Voltaren gjelis, Ta ngroh përkohësisht. Merë mi ti? Ja, ma këto të treja, o me gjithë, të njeri në përdhomën, mërzita. Ha, Shpirt. që po na thunë një gjë? E dola dje me gocat, Aha. Ku është kut? po shkum që ka njëra bloki, Ishe njerëz? njerëz të du si gjithmonë. Aha. Shkum që në ca lokale që kemi ca show. Po. Shkora 12 fillon me dalë gjithë këta me këto makinat e tjerë e tjerë. Aha. Nuk është më vend që frekuentohet pastaj. Po. A ku shkut më? Po do këtu në shtëpi kur? Ku është shtëpia? Pa, pa. Po shkut me fjetë apo majt bashkë për? Ja, dëgjoj, se cila shkon për shtëpia e veta, hapëm telefonin pastaj, po, duke bërë FaceTime katërta. Aha. Duke komentuar ato që kishim bërë deri në 5 minuta më përpara. Shkoi ora në 2, Po. tashmë, Ne kuptoj. i që TikTok, Po. e në gjumë. U zgjumë sot në mëngjes, një lloj. TikTok, a pa gjë E në gjë? sot darkë kisha në ndërmend me dal pra. Po jam e lodhur. Edhe sa lek bëjnë o burri dhe Po TikToku ç'a thot? njëta gjëra, kush kërcen, kush këndon. Pff. Po që thash, sot po dola, do shkojmë në live. A do kthehem për njerë në shtëpi. Po. Ose po na ftuan, ë, se shumë e pagu, ë? Ah, ja, ja. Ja, s'bën. Na ka Se unë kaluar jam- ajo kohë. unë nuk jam- Dikur. Se unë nuk jam në asnë ato që pranon me qeras. Po, po. Edhe kështu do me thënë, na shkoj roga në për lokale. E Po ti, kuptova. qa bëre dje? Unë mirë, të te ferma. Nejtë e ferma ti dje? Po. Nuk dole fare? Ja, s'kam dalë hiç. Po pse nuk dole? Pse s'ka frite? Pse është ideja më ndaj si ti e ki pasi është puna këtu me dyre, ti hapin e ty myllën e s'dihet, më ndaj kur kthehesh ba me dalë edhe thash vetit ma mirë s'po dal. U lolla pak, të mllim pak gjuni. Po, Po, mirë, në përgjithësi mirë. Qetësi. Po sot si e kalove ditën? Sot mirë, bëna pak ushtrim fizik. Bëre, Pa, a? pa, sot. Pa, mashallah. I thash vetit ball të shindi se qysa ta bë barku. Ec. Prandaj s'duhet me dalë, se nuk duhet me konsumu Prandaj, alkool. pra, qa, ha. Po Na. vatani nuk është alkool, vatani është vatani. Vatani është ujë i shenjtë. Ujë i shenjtë. Ujë i shenjtë. Kjo nuk të fryn, vatani nuk të fryn. Aja lene ma! Aja lene ma! Ma! Por, kjo akoma më mirë. Por edhe këto janë shumë mirë, do me thënë, lere. E, si të do kjo të është për të i marrinave? Mu më knaqi kret. Me mua më pëlqeu. Më sa katoj? Mua më thonë, mu driteshin gjurë, më mendo, se nuk e ndjeja, dhe i thoja se të marrit, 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 marrit. Që si më janë ba këtu? Ua, Këtu? ka çfarë? Nga ato brokat po shtjetën? Atëherë, mu zakonisht më ka noll disa herë që kur i sforcoj shumë, Po. Venat, kapilaret, Qa muskulare, e lidhur me muskujt. Hematoma. Se nuk, nuk e besoj që kanë, ose mi kanë shtrëngu shumë. Po ti në rast se do të kishe shtrënguar shumë, do ta kishe parë. Do ta kishe ndjerë më mirë. Unë preferoj gjithmonë me mi shtrëngu më shumë se sa Po, edhe unë atë i tash më shtrëngo. Po, s'ban azat, dhe më thanë, po, veç kur i pash tash. Këta? Po kemi bërë ndonjë gjë dje neve që mund të ketë qenë si pasojë e një diçka që ke bërë precedentemente? Jo, se dje s'kam pas gjo. E kam pa vedin. Jam dy hematoma na, një e dy. Bu? Kush e di? Veç se kishim unë një herë. Qa bërë te, qa ushtrimesh kishe ti? Për barkun shumë se e po. kam pa vetë që e kam normalisht barkun jam shumë keq edhe bënë për barkun. Ishte ajo, ishte të merra im. Ajo, të mbajnë me bë një... Jo, jo. Kështu, ishte rime dhe mbajnë. Një... A, po, po, edhe ne e bëmë Dy. Jo, e bëm një, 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 tjetër, një të kombinuar bashkë. Ajo myti. Ajo myti, krejt. Po, mirë, dhe më thonë. Ikëm ne ra qetësia. Si, si, ja, pas këna kenë napër. Ti, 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 bon ham, ham, pastaj. Po, shkum ne të fillojë. Hajde ta provojmë, hajde ta provojmë. E kam qujtë atë bridge. Vini do hajë dhe nga spinaqi i Mozës dhe nga spinaqi... Shumë mirë. E kanë e kanë rregull. Se ne ikme dhe pushut. Më kuptoni, ne ikme, ju pushut, edhe thame, prit ta provojmë edhe herë. Më dhe sa u çu me në kam, ti fillove tha diçka edhe unë nala. Moza! Moza! Tu do spinaq! Kua, kua, kua. Kua, kua, kua. Ja ta qenë 105, 105. Kua, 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 kua. Po prit se kam qepën që po digjem. Oj, Kua, kua, u do qepa. u do. Kua, kua. Kua, kua. Kua, kua. Kua.